Gjykimi shumë bosh. Nonave tona. I përzodhi fjalet më të mira për fjalen më të ëmbël në botë. I gjithë ky libër i dedikohet nënës. Autoria Makbule Novosella Krasniqi prej kohësh fletët e bardhat e këti libri po imbushte me vargjet dhe kujtimet më të mira për më të shtrenjtën. Libër ky të cilin e titulloi më kthefshi paqe bardhë. Të nderuar të praneshëm, familja, miq, shok, dashami të familjes time, ju falenderoj dhe jam i njohse për pjesëmarrjen tuaj sot që jeni këtu bashkë me ne të promovojmë librin më kthesh paqe bardhë. I heri të kujtojmë nënën tonë Aile në 30 vjetorin e ndarjes nga jeta. Nona Naile është non e patriotave, e cila gjatë jetës së saj 9 herë ja u burgosën gjendë në për burgje sërboslave. Ky liber nga faqe e parë dhe deri në fund është me rëthime, tregime, ngjarje të cilat ka ndodhë. Pra, për saj për këtë emocionimit, ka shumë rëthime që janë emocionuse, për rëthimin më emocionuse i imi ka qenë, edhe më që thonë drejtëm dhe këmë qajtë, kure ka e këmë shkrujt. Libri është i shkrujn për vujtjet, sakrificat, mundin e nanës që ka bo gjatë gjitha aty në viteve. Libri, ende pa marrë dhenë, kishte arritur të ngacmonte emocionet e të pranishmeve. Vëllai Makbulës nuk mund t'i ndalte lotët, teksa fliste për vargjet e motrës, derisa me krenari e kujtonte nënën Naile. Nënën Naile, sarë nga ka përcjel të pragu i shpis, për rrëth 20 vite me ndërprerje, ka pat një lutje, më këthef shi faqe barë. Ju kemi shumë bërsh, nënave tona, ngrave tona, qikave tona, motrave tona, lumë në që kishëm. Lumë dhe që i kisha. Unë jëmë krenar për nënën time. Mesajë është kështu, se nëna tona zbashku me gra tona, zbashku me qika tona, zbashku me krejt grat, kanë dhoni kontribut të jashtë zakonshëm. Pa kontributin e grave, pa kontributin e nënave, të motrave, rrëdhëmbir edhe të grave, dhe të ishte e pa mundur liria Kosovës. Pjesë e promovimit ishte dhe profesori Jusuf Osmani dhe Bruna Merko, gazetare nga Tirana, e cila theksoj se nuk ka respekt më të madh, se sa ta kujtosh njeriun me një liber. Libri është shkruar me në bazë në një metodologi shkencore profesionale, i ndarë në kapituj dhe tituj, me dokumente antentike, pa ndonjë hiperbolizim apo ndonjë glorifikim të ndonjë bukurie. Së pari jam nderuar që ndodhe në familje Novosella, e cila është bartëse vlerave kombëtare. Së dyti që ndodhe në promovim të një libri, promovime të cilat janë shumë të ralla në kohët e sotme, po ashtë të rallë libra që ju dedikohen grave. Pikërisht për këtë, duat një falenderim të veçantë për autoren, por edhe miken time, Makbule Novosella Krasniqi. Nuk kanë nderim dhe respekt më të madh në jetë, ku njeriu e përkujton me një libër,